Edhe tash jam të kalu komplet në popullore. Kanë gjallë një konflikt kjo transicioni jam të publiku, nuk e di pse... Veza na ka ardhë me projekte të reja, po na vjen pak të ndryshua dhe zhanrin muzikor. Ka pak, ka pak. Atë ka ardhë fështirë. Kështu, sinqeresht, të ti si një artiste cila interpretojnë tashe 20 vjetë, edhe ke edhim gjithmonë performancat e tua, stilet e tua dhe gjithçka tjetër. Po du me di që është e fështirë për një artist me ndru pakakje të zhanrit. Transicioni asnjëherë nuk vjen lehtë. Aha. Nuk është unë edhe si tip nuk jam që m'pëlqen me najt në zonën komforte asnjëherë. Po nisën që konsumohet, për shembull, ja kam nisë me rock. Po. E kam kryat pjesën time të rockut, jam përmbush shpirtnisht. E kam lënë rockun, kam fillu me latino, latino ka qenë krejt një zhanër tjetër, krejt një vrym tjetër, bot tjetër që mund kanë zjerë ndoshta nga me spjegu me ngjyra nga ngjyra zez në një ylber. E ke parasysh? Me shumë ngjyra. Me shumë ngjyra, se është me shumë ritëm, është shumë gjallni, është shumë pozitivitet. Edhe ta nxjerr më të mirën tonë, domethënë don edhe potencë vokale, edhe është këtë tjetër sam prej rokut. Domethënë un këtu e pësova transicionin e parë si këngëtare. Këtë mbajta për një 10 vite me Latino Bandin. Duke përfshirë normalisht edhe këngë popullore, po në aranjman latin. Ua. Edhe tash jam të kalu komplet në popullore. Kanë gjallë një konflikt kjo transicioni jam të publiku, nuk e di pse disa që më kam ponë në rock edhe në latine jenë të e absorbu shumë afshtirë edhe po shkrujnë po shoh poste, komente, na i ku vesa pre artistikës e nuk e di shka. Jo, artiste i edhe kur cilin do zhanër që e bënd të i artist. E që ato po du me e sharu dhe me spjegu një herë mirë për gjithë publikun, një këngëtar i live-it nëse nuk has në transicione edhe rinë gjithmonë boring me të njëtën zhanër, do më thonë nuk është të sjellë risi ose diçka ma ndryshe për publikun. Një këngëtar i live-it duhet me tregun dimensionet të ndryshme për veten. Mm-hmm. Nëse mundet me kënu live është fjala, nëse jo, atëherë le të qëndron që aty ku është komfort, te zona komforte, le ta gjen një stil muzikor të caktuar edhe le të qëndron që aty ku është.